130 punime figurative dhe aplikative u ekspozuan sot në Muzeun Historik të Bajramçurit. Të gjitha këto të punuar nga nxënësit e gjimnazit Hajdar Dushi nga Gjakova. E për të parë këtë krijimtari të gjimnazistëve erdhën edhe nxënësit të gjimnazit Asim Vokshi nga Bajramçuri, të cilët thanë se arti është një urlidhës në mes të dyja shkollave, si dhe një mënyrë e mirë bashkëpunimi dhe shkëmbimi përvojash mes nxënësve. Desha të përgëzoj përzemërsisht gjimnazin Hajdar Dushi, janë vepra të mëdha për mendimin tim dhe duhet të përgëzoj për punën që kanë bërë, janë vërtet të mahnitshme. Dhe më pëlqeu shumë dhe ideja e binjakëzimit të dy gjimnazeve, me disë të Gjakovës dhe të Tropojës. Desha që them që janë të mirë pritur, gjdo herë për të shkëmbyrë aktivitete mes nesh. Para artit dorëzor gjdo kush dhe ne normalisht që i pranojmë. Nga ana tjetër, gjimnazistët Gjakovar thanë se më shumë knaqësi kanë punuar për këtë ekspozit. Ne kemi dashur të ndajmë përvoja tona dhe kemi paraqitur disa punime të cilat janë të paraqitura këtu. Kjo ekspozit e erdhi si iniciative profesorit të artit Halil Ameti. Ardhe a tyre nxënësve, pra duke i falemderu punën e tyre, dhe une bashkë me ta, pra sot jemi këtu prezent, pra merita ju të takon këtyre, punën e tyre të vazhdueshme, pra është ekspozita e 5, pra brenda 2 viteve, dhe besojmë tjetër në do të kemi në qëshorën në fund vitit në Gjakovë. Uroj që kjo vazhdimësi, jo vetëm, po të shtohet edhe të punohet në këtë drejtim edhe në aspekte tjera, të lidhjes shkollave të qoftë nivelit mesëm të ulët dhe të lartë edhe deri pse jo edhe fakultetet. E pranishme në këtë aktivitet ishte edhe nënkryetarja Bashkisë së Tropojës Feride Ramani, drejtori i shërbimeve dhe turizmit Zenel Qela, si dhe drejtori i gjimnazit Asim Vokshi Muhamet Batoci, të cilët i përgëzuan nxënësit për krijimtarinë e tyre artistike. Them drejtën, ky bashkëpunim mes dy gjimnazeve më pëlqen jashtëmase me këtë ekspozit kaq të bukur që na kanë sjell. Tropoja, keni ardhur në Tropoj, ose ndryshe në Malcinë e Gjakovës, siç është quajtur historikisht, do të thonë nuk është se ne jemi pjesë juaja dhe ju jeni pjesë jona. Kultura, traditat janë pothuajse të njëjta. Ju falenderoj shumë për punën e mirë që keni bërë dhe ky bashkëpunim tjetë sa më i fryqëshëm, tjetë sa më i gjatë, jo vetëm në pjesën e shkollave, po në gjitha fushat. Vini sot në Tropoj, vini në vendin tuaj, vini mes shoqeve dhe shokëve tuaj. Të uroj bashkëpunim të marrë mes dy gjimnazeve. Gjithçka e mirë që bëhet për trit, që nesër pas nesër do të jenë në auditorët që këta do zgjellin kudo, jo vetëm në Kosovë, në Shqipëri, por edhe më lart. Ju sot nuk jeni mosafer, ne jemi një trual, jemi një etnokulturë, jemi një traditë, jemi të njëjtat zakone. Pra jemi një. Le të jetë një piknisje, një bashkëpunimi të fuqishëm dhe pa të komën e morë. Sot, në një ekspozitë, që ju të goni vlera, të doshën zanës, duhet të thëmë diçka. Kultura, vlerat e kulturës, jënë ato që i dalojnë kumët nga njëre tjetër, edhe ju shtoni një vlerë tjetër, pasurisë modhe të kulturës që ka vendu jënë, këmbë jënë. Aje që farë duhet ju thëmë është sot, është shumë significative ardhe ju i sot. Ne do akthejmë vizitën në një formë, sa më të mirë tjetë e mundshme. Se cila nga pikturat ka përcjellur mesazhet të ndryshme. Në mesin e punimeve artistike ishte edhe ky trunk historik, në të cilin ishën të shënuara data dhe vitet të ngjarjeve historike të cilat kanë ndodhur në popullin shqiptarë.